Bashkimi Evropian është këtu për ju, që së bashku të përmirësojmë jetën e të gjithë njerëzve në Kosovë. Ngrohje më e mirë për më shumë se 100.000 njerëz. Këtu me ju, që së bashku të kursejmë energji. Mbi 60% konsum më të ulët e energjisë dhe emetimet të dioksid karbonit nga shkollat dhe spitalet. 165 milion euro të investuara në energji dhe mjedis. Ne jemi këtu që së bashku të mbrojmë mjedisin dhe jetën për mirësimin cilësisë së ajrit për të gjithë. Ne jemi këtu për një të ardhme më të mirë për të gjithë. Bashkimi Evropian, për ju, me ju.